Unë 100 euro japi vitra, edhe pse në fukara. Mua mi ka dhonë Albin Kurti 100 euro për krejt vitin. Çka me bo me të? Heq, për ymër, mo me i votu ata kur. Krejt janë bo milionera, për veti i morën ka 3-4 mijë euro. Përshëndetje Bac, a je lodhë, qysh po kalon? Mirë. A po na tregon, Bac, a e festoni në Gërmi zakonisht 1 Majin? Po. A e din, Bac, që 1 Maj do me thonë është dita e punëtorëve? Po. A i shkon ma mirë me luftu për drejtat punëtorëve sot, a me dal me pushu në Gërmi? Po, ma mirë është me pos protesta, po s'kije ku në pse me dalë në protesta, se ata që janë në përvena kyqe, që sa janë kryen zgjedhjet. Po. Ai unë, veç për me vjedh për veti e kanë ata. Nuk e kanë për popull. Po thu që janë të shpru qytetarët e Kosovës, a? Heq, për ymër, mo me i votu ata kur. Pse? Se njën për popull sa ka menon. Krejt janë bo milionera, për veti i morën ka 3-4 mijë euro, që ata deputet që asë njën në 1500 euro se ka rrogën, kur do shkon punë, kur do shkon, kush përgjigje nuk merr për ta. Po a ke dalë ti najherë me protestu për drejtat punëtorëve? Badihava del, badihava del. A dulin protesta, a nalin rrymën, që katër herë kanë hypë që hip Albin Kurtin në. E kush po mendon që kish mujt me ju udhëheq ma mirë këto probleme të qytetarëve? Unë e kum hup besimin të tonë, se krejt po më duket janë bohojna. Krejt po duket që janë bohojna. Unë e dja par djenë Viva Fresh, për kallzoj këtij kolegit një buk 1 euro 20 cent. Gruaja jame ha do të zi bagi për mos më shtu pesh, 1 euro 60 cent. 1 euro 60 cent. 1 euro një buk, as gjysë kile nuk e ka. Dhe nuk je badihava edhe më qkryë, që tu gjithë ditën më qkryë, po olla atyne nuk u ha. Se ata kanë drejtimin e vetë për me vjedh, për me më pasunu për veti. Shkojnë të panë jashtë, morën me ditje. Si kur në gratë në Erveqi që është në ponë, ka 3 javë. E qa po menon që i kish shpenzu Albin Kurti 30 milion euro? Shka di ka e qënë ta krejti qesen jashtë, se këtu s'kanë çka vecë. Këta din, a që e marrë qypën edhe vegën, di me e marrë. Po thu që i menon Albin Kurti këto sana? Ai me konë që është për popull, kish punu për popull. A ka punu diçka e për popull? A ka dalë në lafa ai që ka honë s'ka me hyp rryma kur, s'ka me hyp buka kur, kanë më lirua, a za bes ma shtrajt janë në Kosovë se në Gjermani, me zejten, me tona. A mua mi ka dhonë Albin Kurti 100 euro për krejt vitin. Çka me bo me të? Unë 100 euro japi vitra, edhe pse në fukara. Japi një fukara 100 euro dhe u krye puna. A vetë aj për veti. Për veti 30 milion euro. E kështu a zakonisht a dilni për 1 Maj në Gërmi? Vjetë ju ndalë, si vjetë dole, që si vjetë as ka muzika, s'ki pse del. Se udhësin e kemi qasisoj. Po thu që janë dëshpru qytetarët, s'po kanë koas. Oj, motra e më t'ja jetë urnuar në Prishtinë. Veç e livrojnë, veç e prishën, veç me morë tendera, me morë për veti. So ka ndresh kush për popull. Pa ma mirë u kanë aty në herë, në kohën kur je kanë tema i ri, ata është. Këtu në herëve kur jam shku në ora 7 në punë, unë kur nuk jam vanu në punë. Ta shkojnë kur dojnë, del kur dojnë. S'ka, nuk ka disiplin kush kujna, kush kanë nuk e ngon. Si shpia kur është pa zot shpije. Po thuj që Kosova kemi mbet pa 20 shpis, ha? Valla është shumë, shumë, se jo pak. Sankcijat, kiametet, rryma për det hyp, ujt, tona është, krejt i kanë hypre. Edhe atina nuk ka janije. Ai po thot ju më hi për me nalë korupcionin, a rezerva shtetërore. Ministra e tina i vod edhe pes pare nuk i ja blas në pyetje se ka marrë. Ku janë? Ku me i besu ma atyne? S'ki. Inshallah Zoti na ruan, na jep atë shnet se për ta unë e kum çu durt. Në rregull, pac, faleminderit shumë për juve.